Москва. Përshëndetje nga unë Kasrot Miftara i këtu Radio Televizioni Nora. Sot do të vazhdojmë me pjesën e 4 të serialit Një Krim Shtetëror, si u sajua dosja mafioze për Yllin Ndroqin. Jemi në qershor 2020, në vazhdimësi të atyre që kam treguar në seri të tjera. Jemi në qershor 2020 dhe tashmë janë bërë përpjekje të mëdha për të mbledhur prova për arestimin e Yllin Ndroqit. Janë bërë ndjekje fizike me anë të njësisë operacionale të policisë shtetit, njësisë posaçme për këto veprime. Janë bërë përgjimet po prej rreth 18 muajsh. Janë bërë leximi i transkripteve të vëllimshme, vëllime me transkripte nga përgjimet, oficerët e policisë gjyqësore, drejtori në ndrejtimin e vet, drejtorit të departamentit policisë kriminale në policinë e shtetit, zotit Tonin Vocaj, kanë lexuar ditnat transkriptet, do me thënë, si shtuat këtu në gjumë populore, zbardhjen e përgjimeve pra, dhe pasi nuk kanë gjetur gjë, atëre kanë kaluar në përpjekjen për zbatuar ligjin antimafia kundër Yllin Ndroqit, për të cilin Erjon Velia kërkonte me të madhe arestimin, dhe këta, duke qenë se njerëzit si Tonin Vocaj kanë mbijetuar në polici, jo për profesionalizëm, por sepse gjithmonë kanë bënë urdhrin mbi ligjin, ata që e njohin Tonin Vocaj në thonë, ai ka fjallën urdhër të parën, pastaj të tjerat, dhe shtu pra është kaluar në përpjekjen për arestimin e Yllin Ndroqit me një mënyrë tjetër. U përdor madje dhe dosja e famshme 339, ju kujtohet për përgjimet në Dibër, u bën përpjekje të përdoret kjo dosje për ta inkriminuar Yllin Ndroqin me një arsye qesharake, një qytetar nga Durrësi me prejardhje nga Dibra, i cili merrte pjesë në fushat për atë kënaqësinë e vet në fushatën zgjedhore në Dibër, kërkoi një videokamera për në fushatën zgjedhore dhe siç kanë kërkuar qindra të tjerë, të vora që kërkon të mbuloj sa më shumë nga këto, ja mundësoj këtë videokamera jo ekskluzivisht, por duke kryer dhe detyrat të tjera në gjatë saj fushate zgjedhore, pra ndër të tjera do kryen të edhe këte. Dhe këta u përpoqën të përdorin këtë si provë për inkriminim. Dhe kuptohet asu morën me këtë mtutje. Në qershor tani, para se të bëheshin këto pregatitjet e fundit, për të bërë kurban Yllin Ndroqin, i shkon edhe, leta quajmë, negociatori fundit, por ishte diçka më tepër. Drejtori një media të madhe, i shkon Yllin Ndroqit dhe jep një mesazh në emër të Erjon Velijajs, i thotë, më tha Lalieri që do të are, 100% e sigur që do të arestohet Yllin Ndroqi, më thënë, do të arestoj unë, ka thënë ai, buri me bluzën e Supermanit, pra Erjon Velijaj, dhe ka kohë t'i thras mendjes Yllin Ndroqi pra të pendohet pra ato që ka bërë dhe të shkoj të Lalieri për sëri
të bëhet ushtar mediatik i bindur i tij, pra të propagandoj sukseset e Lalierit. Nëse jo, i përfundoj mesazhi, pra me fjalët e Lalierit, atëherë nuk do të ndajmë gjithë jetën. Kuptohet një mesazh i denjë për një Superman të keq. Përgjigja ju ndroqit ishte, leti shkoj deri në fund, mua këtu më ka, për arestimin e për të tjerat, e ndje veten të qetë, të pastër. Dhe Lalieri pastaj përgjigjeje, vazhdoj me atë operacionin Supermani Godet, që e kam thënum, që emërtimi i jëtë sërtar. OPG bën listën, oficerët e policisë gjyqësore, pra, bën listën e pasurive të Yllindroqit, thjesht duke marrë të noterët e Ministrisë Drejtësisë, çfarë pasurisht kishte Yllindroqi, pas një verifikim. Dhe me këtë rast, futën në listë edhe shpite katundit të rënuara që i kishte trashgim Yllindroqi, edhe që i kishte trashgim familjar, ose që i kishte marrë nga tafërmit e vetë në katund, për të mos lejuar që të prishej zona, futën copa toke që i kishte trashgim familjar me ligjin 7501, deri edhe futën në list varezën e fshatit, me që 500 metra i kishte, një sasi metra shë edhe diçka më shumë, ishte dhuruar Yllindroqi për këtë punë. Dhe të gjitha këto pra i shkuan si list spakut, shikoni Tonin Vocajt me OPG-t në siluet, dhe me Lalierin që buzqesh për skuadrën e ti të ndimësve të Supermanit. Të gjitha këto pra i shkruan policisë speciale për të sekuestruar pasurit e Yllindroqit. Por nuk ishin vetëm këto, ishin gjithë bizneset e Yllindroqit, radio, televizioni, ora, televizioni, ora, news, të gjitha këto pra u vunë në sekuestro me kërkesën e spakut, me vendim të gjykatës posaçme, dhe në përfundim të këtij operacioni, shohim që janë shpërblyer këta të cilët morën pjesë, ka filluar shpërblimi më sakt, kështu gjyqtarët e gjykatës së apelit, të cilët ishin bërë aplikim për në gjykatën e lartë, e morën shpërblimin. Tani pritet shpërblimi i drejtorit Tonin Vocaj. Do jetë një shpërblim i denjë për një person ku bashkohet Çiftelia dhe Gajdja, simbole të dy regjimeve, të ati të PD-s dhe këtij PS-s. Shpërblimi që pritet, që pret ai, është drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Shpërblim presin oficerët e policisë gjyqësore që bën listën e sekuestros e gjithë operacionin nga ana teknike, të cilët presin bëhen prokuror. Shpërblim pret zoti Artur Kala, drejtori agjensisë të administrimit pasurive sekuestruara dhe konfiskuara, i cili pret që sipas premtimit ta futin në listën e kandidatëve për deputet të PS-s për qarkun e Tiranës, pra karrierën politike të ndruar. Presin
dhe të tjerë shpërblimin në këtë histori, po do t'i themi më vonë, në vazhdim të këtij seriali. Por Lalieri mbeti i pakënaqur me gjithë sekuestrimin e pasurisë të Glindroqit. Lalieri mbeti i pakënaqur sepse nuk u arrestua Glindroqi, pra prokuroria ja dërgoi kjo më falni, policia e shtetit ja dërgoi dosjen prokurorisë së posaçme dhe prokurorët thanë se nuk ka element për arestimin e zotit Yllindroqi me ligjin antimafia. Në fakt, ligji antimafia ka si qëllim arestimin që nga vetë titulli i tij, nuk ka si qëllim arestimin prapë, por ka si qëllim goditjen e pasurisë që vetë titullin kështu e ka, ligj për parandalimin e krimit të organizuar dhe korrupsionin anë të goditjes ndaj pasurisë. Dhe në këtë histori, pra, do kemi zhvillime të tjera. Në këtë histori kemi një garë se midis personave që përmenda më lartë se kush të shërbej më tepër duke zbatuar urdhrin, duke kënaqur Lalierin, i cili, për të cilin duhet të thënë kjo, të gjithë e shikojnë si pasardhës të kryeministrit Rama në kryet partisë dhe të PS-së si trashëgimtarin, pra. Dhe ka një ironi të madhe këtu, sepse ka një krahasim në kohën që Enver Hoxha ishte i sëmur dhe kishte vdekur me Meçeu, dhe të gjithë përpiqeshin t'i binin në sy dhe t'i bënin shërbime Ramisalis. Kështu që Lalieri na është bërë si Ramisalia në atë periudhën midis vdekjes me Meçeut dhe vdekjes në Enver Hoxhës, që po punon për të marrë frenat e shtetit në dorë dhe u çon mesazhet e eshtura gjithandej njerëzve që më shërbeni mua se do shpërbleheni. Të njëjtën gjë pra bën dhe Lalieri, dhe këtë më mirë se kushdo e kupton Artur Kala, drejtori i Agjencisë për Administrimin e Pasurive Sekuestruara dhe Konfiskuara, i cili për të kënaqur dëshirën e Lalierit për të falimentuar Radio Televizionin Ora, ndroi edhe atë administratorin që u vu në fillim, i cili ishte së paku një ekspert financiar me licencë, dhe vuri dy të tjerë me instikte policore më të zhvilluara, pra, të cilët kanë urdhër dhe detyrë të zbatojnë planin për falimentimin e radiotelevizionit Ora, sepse nuk u pëlqen ta konfiskojnë, por ta falimentojnë dhe pastaj të lajnduart. Si ajo historia e famshme e vjetër, pra e Pilatit. Dhe në këtë histori do kemi zhvillime të tjera, të gjitha do t'i ndjekim, do t'i pasqyrojmë këtu në emision, nuk do t'a kenë luksin më që të bëjnë çfarë të duan dhe të mos pasqyrohet. Na kanë pas dokumentet që mendojnë se i kanë sekrete, gënjeshtrat e klasifikuara nuk do të mbeten sekrete për publikun, sepse meritojnë të publikohen si gënjeshtra zyrtare. Kaq për sot, miru pafshe. Gavarit Moskva.